Nëse jeni mërzitur si puna ime me kostumet e zeza, sot do t'ju jap një alternativë shumë të bukur dhe do ta nisim fillimisht me këto pantallonat. Faktikisht Lindex ka ndërprerjet më të bukura për sa i përket pantallonave, xhinseve dhe ka versione të ndryshme për forma të ndryshme trupi. Mendoja ta kombinoja me këtë bluzën, e cila është me fill premium leshi, por në të njëjtën kohë është shumë i hollë. Pra edhe të mban ngrohtë, por edhe dukesh bukur dhe kjo ngjyra më duk fantastike për ta thyer pak këtë ngjyrën e kostumit. Mendoj ta lë kështu dhe poshtë mbledh pak që të jetë ky efekti pak më i butë. Kishte disa produkte me të njëjtin fill, me ngjyra të ndryshme sigurisht dhe më pëlqyen shumë. Siç ju thash, janë basic perfekt për dimër, ju mbajnë ngrohtë, por dhe dukeni shumë bukur dhe nuk dukeni sikur keni veshur 5 shtresa poshtë një palltoje ose xhakete. Kalojmë tek pjesa sipër e kostumit. Një gjë që adhurova tek ky kostum, përveç se prerjes dhe materialit, është ngjyra, sepse përshtatet për të gjitha sezonet, si në vjeshtë, dimër, ashtu dhe pranverë, mund t'i vishni dhe të ndara, se duken shumë bukur, mund të vishen me një t-shirt poshtë, me një kanatiere, pra edhe me basic të tjerë. Unë preferova kështu këtë herë duke qenë se jemi në dimër. Copa nga afër, shumë i bukur detaji, dhe unë jam gati. Ciao!